Ambasadori i shteteve të bashkuarat e Amerikës, Donald Lu, ju ka dërguar një letër gjithë deputetve të parlamentit lidur me reformën e drejtësi. Në letëra i thekson se sistemi i Venecias nuk përmend kur vendet e rezervuara të cilat minojnë drejtësin. Qeveria dhe opozita e kanë të vështirë të bijen dë akord për shumicën e cilësuar me tretë pestat apo dy tretat e votave për zjedin e antarve të komisioneve. Komisioni i Venecias rekomandon që nëse dy palët nuk mund të gjenjë kompromisë, mund të marrë në konsiderat për dërimin e një sistemi proporcional. Ata nuk rekomandojnë në për apo përmendin kur modelin e vendeve të rezervuara. Si pas ambasadori Donald Lu, procesi i vetingut do të akthej besimin të gjyësori për të vendosur atë larg manipulimeve partijake. Shëba dhe bashkimi e Europiani kundështojnë vendet të rezervuara, sepse kjo formull do të etiketon të me njëherë antaret e komisionit të vetingut, ose pro qeveris, ose pro opozitës, Vetingu ka përqëllim të kthej besimin në gjysor dhe ndikimi i qartë politik sugjeron se modeli i vendeve të rezervuara do ta minonte këtë besim, nxisim kompromisin që do të shmangte etiketimin politik të antarëve të komisionit të Vetingut. Luju u ka bërthirrje deputetëve që më 21 një korrik të votojnë reformën në drejtësi. Ka ende koqullhesit politik të gjenë një kompromis që mund të mbështetet si nga opozita edhe nga mazhoranca. Megjithatë, nëse udhësit politik nuk e duan kompromisin dhe nuk bie ndakord për një tekst të përbashkët, ju bëjmë thirrje që ju ta votoni reformën. Shtetet e Bashkuara besojnë se kjo reformë është jetike për të ardhmen e vendit tuaj. Ju bëjmë thirrje që më 21 korrik të votoni pro reformës në drejtësi. Në fund të letrës, ambasadori Amerikan ju rekomandon deputetve që të ledzojnë paragrafët 61, 87 dhe 88 të opinionit përfundimtar të Komisionit të Venecias.